Besimi ortodoks, vëllimi 4, spiritualiteti. Një manual elementar i kishës ortodokse, shkruar nga protopresbiter Thomas Hopko, përkthyer nga mitropoliti i Korçës, imzot Joan Pelushi. Lutja liturgjike. Lutja liturgjike nuk është thjesht lutja e individëve të krishterë të bashkuar në një. Nuk është një shërbes lutje e bashkuar e shumë njerëzve së bashku. Më sakt, ajo është lutja zyrtare e kishës e mbledhur zyrtarisht. Lutja e Krishtit në kishë që ofron trupin e tij dhe nusen tek Ati në mbretërinë e qiellit. Modeli i lutjes liturgjike është në librin e zbulesës dhe jo në ngjarjet e ungjillit të Jerusalemit ose Galiles. Në kishën ortodokse, nuk ka traditë të lutjes së bashkuar që nuk është liturgjike. Disa e shohin këtë si një mungesë, por ka shumë mundësi të jetë bazuar në mësimin e Krishtit, që lutja e individëve duhet të bëhet në fshehtësi. Kjo të ruan nga përsëritja e kod dhe nga shpreja e kërkesave personale që nuk kanë kuptim për të tjerët. Ajo i mbron, gjithashtu njerësit, që të mos jenë të varur nga përcipshmëria dhe cektësia e tyre, të cilët në vënd që të luten, thjesht shprejnë opinionet dhe dëshirat e mendjes dhe zemrës së tyre. Kur një person merr pjesë në lutjen liturgjike të kishës, ai mund ta bëjë këtë me frytshmëri vetëm për sa ai lutet vetë, në shtëpi dhe në mendjen dhe zemrën e tij. Ai që lutet pa ndërprerë është ai që ofron dhe merr më shumë në lutjen liturgjike. Kur një merr pjesë në lutjen liturgjike të kishës, ai duhet të bëjë çdo përpjekje për ta bashkuar veten plotësisht me të gjithë anëtarët e trupit. Ai nuk duhet të thot lutjet e tij në kishë, por duhet të lutet me kishën. Kjo nuk do të thot se ai i haron nevojat dhe dëshirat e tij, as që e depersonalizon veten dhe bëhet vetëm një zë më tepër në turmën, por do të thot se duhet të bashkoj personin e tij, nevoja dhe dëshirat e ti, të gjithjetën e ti me ata që janë të pranishëm, me kishën në përtër botën, me engjujt dhe shenjtorët, me të vërtet me vetë Krishtin në një liturgji, madhërisht hynore dhe qiellore, të gjithë krijimit para Perëndis. Praktikisht, kjo do të thotë se një që merr pjesë në lutjen liturgjike, duhet të vendosë tërqenjen e ti, tërmendjen dhe zemrën e tij në çdo lutje, kërkesë dhe veprim liturgjik, duke e bërë atë të gjallë në veten e tij. Nëse çdo person e bën këtë, atëherë thirrjet liturgjike bëhen të vërteta dhe të sinqerta, dhe tërbashkësia si një trup do ta lavdërojë Perëndin me një gojë, një mendje dhe një zemër. Meditimi. Meditimi ndryshon nga lutja, edhe nga lutja në qetësi, në atë që meditimi është mendim rreth Perëndisë dhe soditje e fjalës dhe veprës së tij. Normalisht meditimi fillon me leximin nga shkrimet e shenjta, fjala e Perëndisë. Kjo quhet në traditën shpirtërore Lectio Divina. Është leximi i ngadalt dhe i vëmendshëm i Biblës, ose ndoshta i shkrimeve të etërve të kishës dhe shenjtorëve, jo për të fituar informacion, por për të patur kungim me Perëndin. Një leximi meditativ i tillë mund të jetë i llojit ku një person përpiqet me fuqinë e mendimit dhe imagjinatës së tij të hyjë brenda ngjarjes rreth së cilës po lexon për të bërë pjesëmarrës i bashkohor i saj. Ose mund të jetë i llojit ku personi thjesht lexon dhe dëgjon në qetësi,
pa imagjinim ose mendim racional. Me qëllim që fjala e Perëndis të hyjë në mendjen dhe zemrën e ti, që të mbeten atje, për të prodhuar fryte në kohën e caktuar. Psalmodhia e bërë vetëm apo në bashkësim kishtare, ekziston për këtë qëllim e fundit. Kur bëhet leximi ose këndimi i psalmeve, personi nuk përpiqet të mendojë rreth çdo fjale dhe fraze. Për më tepër, ai këput çdo arsyetim dhe hap zemrën e tij te Zoti, duke e bashkuar gojën e tij me mendjen e tij. Dhe duke e lejuar fjalën e Perëndis të mbillet brenda tij për të çelur në shpirtin e tij me frytet e shpirtit. Është e njëjta gjë edhe me himnologjinë kishtare. Ajo këndohet për lavdin e Perëndis dhe për ndërtimin dhe zgjerimin e shpirtit në përmjet soditjes së Zotit në fjalët dhe veprat e tij të shpëtimit, shumë tepër se sa nga çdo udhëzim intelektual. Ky tip meditimi këshillohet veçanërisht në kohët e dëshpërimit. Ka gjithashtu një tip meditimi dhe soditje e bërë krejtësisht në qetësi, pa asnjë fjalë, imazh ose aktivitet, as edhe psalmodhi. Personi thjesht ulet në qetësi, shpesh në praninë e ikonave të shenjta dhe duke e zbrazur mendjen e tij nga çdo mendim, imagjinat dhe dëshirë, dëgjon Perëndin në qetësi, gjuhën hyjnore të mbretërisë së qiellit. Ky tip meditimi për një person të lutjes së pandërprerë do të jetë lutja e qetësisë me burimin gurgullues të lutjes së Isuit si i vetmi themel dhe sfond i saj. Në një lutje të tillë meditative dhe meditim lutës, shpirti i njeriut bëhet një me shpirtin e Perëndis. Besimi ortodoks, vëllimi 4, spiritualiteti. Një manual elementar i kishës ortodokse, shkruar nga protopresbiter Thomas Hopko, përkthyer nga mitropoliti i Korçës, Imzot Joan Pelushi.